hajdutët nuk kanë brirë. Edhe e kam thënë edhe po e përsërisë sërish. Kush vjedh shqiptarët nuk është politikan, është hajdut. Kush mashtron shqiptarët nuk është politikan, është mashtrues. Kush grabit shqiptarët nuk është politikan, është grabitës. Vërni emrin. Mjaft më. Nuk mund të përligjen këta monstra. Shikojndesh, rruga Thoman Kashar, që do të kushtoj 1.3 miliard euro, pra një të shmënduri e niveleve të pa para. 59 milion euro për kilometr, nuk kam bërë kurva ki, në asë në ndra nuk më të ndodhë të qëka t'il, por ka ndodhë me hajdutin e Tiranë. Tani të qytetarët po denoncojnë, tarifa 2.1 euro përkthehet me 270 lek. Pra qytetarëve nuk po mbajnë 210 lek apo 200 lek, sepse euro është me 99, po themi nuk po mbajnë 210 lek apo 220 lek maksimum, po mbajnë 270 lek. Ose 2.1 euro ose 270 lek. Në kursin e sotëm i bie që të paguajnë shqiptarët 210 lek. Jo, thonë ai, të paguajnë 270 lek. Sepse këta janë Jack Pearson.